Shqipëria feston sot 10 vjetorin e antarësimit në NATO. Kryeministri Rama vlerëson rolin e aleancës për integrimin dhe sigurinë e rajonit dhe kërkon edhe antarësimin e Kosovës, ndërsa thotë se faktor të tretë po kërkojnë destabilizimin. Në një intervistë për televizionin Klan, ish kryeministri Sali Berisha thotë se antarësimi në NATO ishte fryt i reformave të Partisë Demokratike, por njëkohësisht dhe kontributi disa figurave të Partisë Socialiste. Ai akuzon qeverinë se po e largon vendin nga rruga e integrimit. Departamenti Amerikan i Shtetit konsideron se Shqipëria mbeti vendi i prodhimit të kanabisit në vitin 2018 dhe tranziti i drogërave të forta, por në raportin e fundit vlerëson rezultatet e reformës në drejtësi për luftën kundër pastrimit parave. Komisioneri Han i bëri thirrje Kosovës dhe Serbisë të vijojnë rrugën e integrimit europian gjatë një vizite në Beograd. Ai kritikoi taksën për mallrat serbe duke thënë se ajo pengon dialogun me Serbinë. Kuksi pret sot Partizanin në Loro Boricit Shkodrës në një ndeshje që mund të rezultojë përcaktuese për kampionatin, të kush duan fitoren për të vënë një dorë tek trofeu, ndërsa synojnë të shkurtojnë diferencën në garën për titull. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në këtë edicion. Do të jemi së bashku për të njohur me një përmbledhje të zhvillimeve kryesore deri në këtë moment. Shqipëria ka kremtuar sot 10 vjetorin e antarësimit në NATO në një ceremoni e cila është mbajtur në qendër të Tiranës. Kryeministri Rama ka folur për rrezik destabilizimi nga ana e vendeve të treta, ndërsa ministri e mbrojtjes Olta Xhaçka ishte më drejt për drejt kur ka deklaruar se Rusia është duke përdorur instrumente të ndryshme për të rrëzuar qeveri legjitime. Dhjetëvjetori i antarësimit të Shqipërisë në NATO ka bërë bashk presidentin e Republikës Ilir Meta dhe kreun e qeverisë Edi Rama. Në një ceremoni të zhvilluar në sheshin Nën Tereza, kryeministri vlerësoi rolin e aleancës për integrimin e rajonit, por nënvizoi se këto vende kërcënohen nga influenca e vendeve të treta. Në mënyrë që paqja e brisht të mos sfidohet kurrë në të ardhmen dhe në Ballkanit mos jetë kurrë më porta përmes cilës influenca të vendeve të treta arrin të depërtojnë deri në zemrat e Europës, është e domosdoshme që edhe Kosova të bëhet më herët se vonë pjesë e integruar e Aleancës Euroatlantike. Për presidentin Meta, forcimi i sigurisë kombëtare dhe bashkëpunimi mes vendeve të rajonit mbetet prioritet. Forcimi dhe fuqizimi i infrastrukturës sigurisë sonë kombëtare mbetet një prioritet i padiskutueshëm. Shqipëria është angazhuar që NATO të forcohet më tej, ashtu si kurse edhe vetë lidhja transatlantike, si në aspektin politik strategjik, ashtu edhe ato ushtarak. Ndërsa u tregua më e ashpër dhe drejt për influencën ruse në Ballkan, ministri e mbrojtjes Olta Xhaçka thotë se Moska përdori në rajon edhe një grusht shteti për të rrëzuar një qeveri legjitime. Është një përpjekje që ka marrë formën e një sulmi frontal dhe hibrid në arsenalin e instrumentave që po përdoren, që synojnë të dobësojnë besimin e qytetarëve tek modeli demokratik apo nxitja e tensioneve etnike, fetare, sociale apo politike, e deri tek në të paktën një rast tentativa për të rrëzuar një qeveri legjitime të një vendi kandidat për antarësim në NATO përmes një grushti shteti. Në kuadër të 10 vjetorit të antarësimit të Shqipërisë në NATO u zhvillua edhe një paradë ushtarake, ndërsa 7 avion kryen fluturim demonstrues në hapësirën ajrore shqiptare. Ish kryeministri Sali Berisha thot në një intervistë dhënë për televizionin Klan se antarësimi i Shqipërisë në NATO 10 vite më parë ishte merit e reformave të Partisë Demokratike, njëkohësisht edhe kontribut i disa figurave të socialistëve. Berisha akuzon qeverinë e kryeministrit Edi Rama se ka larguar Shqipërinë nga Bashkimi Evropian dhe me lidhjet me krimin është duke e destabilizuar vendin. This is a miracle of freedom. 10 vjet pas antarësimit të Shqipërisë në NATO, ish kryeministri Berisha meritën ja një jo vetëm Partisë Demokratike e qeverisë së tij në përmbushjen e reformave, por edhe disa prej figurave kryesore nga radhat e socialistëve të kohës, që i thotë se qenë promotor të kësaj ëndre në fushën e sigurisë. Është forca e parë politike në Europën ish komuniste që do kërkonte antarësimin e vendit të saj në NATO. Fal një përpjekje të madhe të reformave të qeverisë
Partisë Demokratike dhe Koalicionit, Partia Socialiste në vitet 92-96 votonte rezoluta anti-NATO, por ka patur një pjesë, natyrisht jo e gjithë opozita, duhet t'i shpreh nderimin tim. Sot presidentit Meta, ish kryeministrit Pandeli Majko, promotor edhe ata në Partinë Socialiste për antarësimin e Shqipërisë në NATO. Antarësimi në Aleancën e Atlantikut u shoqërua me një optimizëm se do të ndihmonte një tjetër proces, ato të rrugtimit të Shqipërisë drejt BE-s, por një dekadë më pas, ish kryeministri Berisha flet për regres në këtë drejtim. Shqipëria është vendi i rekordeve më të zeza, nuk plotëson asnjë nga standardet e kërkuara për hapjen e negociatave dhe e vërteta është që ato këtë vit janë më larg se sa ishin një vit më parë. Rreziku i ndikimit rus kryesisht në vendet e Ballkanit Perëndimor është një ndër shqetësimet e aleancës. Berisha nuk e mohon që edhe Shqipëria të jetë ekspozuar ndaj këtij fenomeni, por për referencë merr një deklaratë ambasadorit rus në Tiranë. Kreu i ekzekutivit është i biri i një njeriu emri i cilit ka qarkulluar në dosjen Mitrokin. Jo rastësisht e përmendi ambasadori rus Krista Qeraben, që kishte studiuar vite të tëra në Akademinë e Arteve në Petersburg. Trashëgimia e shërbimeve ruse është e tmerrshme mbi atë parti. Por a rrezikon vendi të destabilizohet pas valës së protestave të opozitës, një dekadë pasi u antarësua në NATO? Destabilizimin më madhor e jep narkoshteti, e jep kakistokracia dhe jo protesta. Protesta është për rivendosjen e vlerave dhe qytetarët do të fitojnë. Të plot intervistën që ish kryeministri Sali Berisha i ka dhënë gazetares televizionit Klan Yıldız Mitro, ju do të keni mundësi ta ndiqni në fund të këtij edicioni informativ. Departamenti Amerikan i Shtetit ka publikuar raportin vjetor se takon luftës kundër trafikut të drogës dhe pastrimit të parave. Për Shqipërinë thuhet se mbetet ende burim i kanabisit dhe vend tranzit se takon drograve të forta dhe vlerësohet përparimi në luftën ndaj këtij fenomeni, njëkohësisht dhe reforma në drejtësi kundër korrupsionit dhe pastrimit të parave. Droga dhe pastrimi i parave në Shqipëri ishin shqetësimet kryesore në raportin e Departamentit Amerikan të Shtetit edhe për vitin 2018. Në dokumentin që ju dorëzua të njëjtën Kongresit Amerikan vlerësohet përparimi i dukshëm në luftën kundër narkotikëve, por konstatohet se Shqipëria mbetet burim i kanabisit dhe gjithnjë e më shumë, një vend tranzit për kokainën dhe heroinën. Niveli i sekuestrimeve dhe arrestimeve për drogë pati rritje domethënëse për vitin 2018. Ato ishin rezultati bashkëpunimit mes autoriteteve shqiptare dhe partnerëve ndërkombëtar, shtimit të presionit nga jashtë dhe përpjekjeve të Shqipërisë për t'u antarësuar në Bashkimin Evropian. Roli i Shqipërisë si burim ose treg për kanabisin ishte i ulët, por ka pasur rritje të sekuestrimeve të kokainës që kalon tranzit nga Shqipëria në Europë. Grupet kriminale shqiptare trafikojnë kokainë dhe heroin në tregjet europiane, duke siguruar atë në vendet e Amerikës Latine dhe Azi. Mungesë përparimi pati në luftën kundër pastrimit të parave. Shqipëria shërben si bazë për organizatat kriminale që veprojnë në Shtetet e Bashkuara, Europë, Lindjen e Mesme dhe Amerikën e Jugut. Pasuritë e patundshme, projektet zhvillimore në biznes dhe lojrat e fatit janë mes metodave kryesore për fshehjen e aktiviteteve kriminale. Në raport thuhet se reforma në drejtësi që është ende duke u kryer është mekanizmi më i mirë për të luftuar korrupsionin. Reformat e fundit në drejtësi, verifikimi i gjyqtarëve dhe prokurorëve për korrupsion dhe për lidhjet me krimin e organizuar si dhe krimi i task forces policore që synon aktivitetet e krimit të organizuar, kanë krijuar një trajektore pozitive që Shqipëria të trajtojë çështjet e pastrimit të parave dhe krimeve financiare. Megjithatë, korrupsioni i hapur përbën një sfidë për zgjidhjen e tyre. Raporti vlerëson vendimin e qeverisë shqiptare për ndalimin e kazinove dhe pikave të basteve si mënyrë për të goditur pastrimin e parave të drogës. Kryeministri Edi Rama ka deklaruar nga Durrësi se mazhoranca është duke përgatitur se takon zgjedhjeve të 30 qershorit, por pa përmendur se kush do të jetë kandidati i saj për këtë qytet. Ai quajti një furtunë gotë protestat e opozitës, duke ironizuar me akuzat që janë bërë drejtim të Vën Gjyqdakos. Turin bashkia që duan kryeministri e vjoj në Durrës, një nga bashkitë më të sulmuara nga opozita. Kreu i qeverisë nuk la pa ironizuar opozitën, e cila në vazhdimsi ka akuzuar kryebashkiakun Vën Gjyqdako për blerje të zgjedhjeve. Tani thon foli gjushin telefon me Nietzsche, na u bë Nietzsche si me qenë Aleksandr Mojsiu. Zori Nietzsche u bë si me qenë zoni i Luciano Pavarotit. Për kryeministrin, e gjithë situata e krijuar nga protestat nuk pasqyron Shqipërinë reale.
janë protesta që zhvillohen vërtet si një furtunë në gotë. Dhe jo si që keni parë ju në televizionet tuaja, apo si që keni parë në fotografit e artikujve që shoqërojnë protestat që ndodhin këtu. Djegjen e mandateve nga opozita e quajti një manovër të Lulzim Bashës për të marrë pushtet në tavolinë. Bëri gabim të madh. Se tha herën e kalume, pa djeg mandatet, mora gjysmën e qeverisë. Po sikur digjem, mund i marr gjitha. I ka thënë Fallxhoria, dëgjoj, kam pa filxhon mrom, harroje, ti do digjesh komplet. Kreu i qeverisë shuajti çdo aludim se mazhoranca do t'i nënshtrohet presionit për të shkuar në zgjedhje të parakoshme. Ne jemi duke u përgatitur për zgjedhjet e 30 qershorit. Edhe të sa jemi biberon që Luli të pushoj sqari, le të rrin rrugë edhe të bëhet gati për zgjedhjet e vitit 2021. Si Dako, ashtu edhe kryeministri nuk folën për rikandidimin e kryebashkiakut, por për projekte që do të vijojnë, ku kryesori është shndërrimi i fushës së Porto Romanos në një park të gjelbëruar, por edhe të tjera në fushën e turizmit. Sot kryetari i Partisë Demokratike, Lulzim Basha, ka komentuar raportin e Departamentit Amerikan të Shtetit, për të cilin tha se ai pasqyron situatën e krimit dhe të korrupsionit në Shqipëri. Në një takim që pati me gazetarët, Basha akuzoi kryeministrin se kontrollon media duke i penguar ato në misionin e tyre. Problemet kryesore që Lulzim Basha thotë se ka identifikuar Departamenti Amerikan i Shtetit në raportin e tij për Shqipërinë janë droga, krimi dhe korrupsioni. Raporti i Departamentit të Shtetit tregon se Shqipëria është kthyer në një vend ku nuk ka siguri, por lulzon krimi, droga, pastrimi parave. Me siguri kryeministri do thotë që janë kadrinët e Departamentit të Shtetit që e bëjnë këtë punë. Në takim me drejtues dhe përfaqësues të medias, kreu i demokratëve thotë se një tjetër problem jetësor për demokracinë është liria e medias. Kryeministri thotë ai ka kapur media duke i penguar të kryejë misionin e tyre, rol që në shumë raste, sipas Bashës, e ka marrë vetë opozita me denoncimet e saj. Ka që thellë është bërë ky dimension sa që duhet denoncoj dhe hulumtoj politika që ta japi media. Aq sa na akuzojnë që jemi bërë ne si media. Shumë nga të pranishmit ishin në një mendje për lirinë e medias, por nuk munguan ata që akuzuan drejt për drejt Lulzim Bashën se ka pjesën e tij në këtë situatë. Ja munduar disa herë të ngrë probleme, shqetësime duke kontaktuar me deputet të Partisë Demokratike. E dini zoti kryetar çfarë më kanë thënë deputetët? Që nuk mund të flas sepse duhet të marr leje. E dini pse ndodh kjo? Sepse ju jeni një oligark politik. Basha tha se këto problematika e kanë zënë fillën në marrëveshjen për ndryshimet kushtetuese të vitit 2008. Ai premton se në bashkëpunim me shoqatat e mediave do të angazhohet maksimalisht për ndryshimin e kësaj gjendjeje. Javën e ardhshme do të rihapen procedurat për ndërtimin e teatrit të ri kombëtar. Lajmin e ka dhënë kryetari i Bashkisë Tiranës, Erion Velia, gjatë një interviste që ka dhënë mbrëmjen e djeshme në emisionin Opinion. Gazetari Blendi Fevziu ka folur dhe për çështje të tjera të aktualitetit. Ashtu si lajmëroi ditën e rikonfirmimit si kandidat për një mandat të dytë në krye të Bashkisë së Tiranës, Erion Velia nuk ka hequr dorë nga projekti i teatrit të ri kombëtar. Në studion e Opinion, ai thotë se javën e ardhshme, qeveria do të miratojë rihapjen e procedurave për garën për ndërtimin e godinës së re në vendin ku aktualisht ndodhet teatri ekzistues. Hapet një garë, pastaj shpallet një fitues, prishet teatri i vjetër, është vendos, nuk do të jetë më, do të kemi një teatr të ri, modern. Veç teatrit kombëtar në projektet e tij në mandatin e ri, është dhe ndërtimi i bibliotekës kombëtare në zonën ku ndodhet Garda e Republikës. Garda sot nuk është fare e qytetit tonë, është bazë ushtarake në qytet që tashmë i ka 18 ndërtesa. Nëse në atë zonë ka ndërtime private, do të futemi në një negociat. Ose nëse dikush ka për private, do ja shpronësojmë ose do gjejmë dakordsi. Komenton dhe mundësinë e mosfutjes së opozitës në garën e lokaleve të 30 qershorit, çka për të nuk përbën asnjë shqetësim. Ne në 2011 me 4 vrarë do u futëm në zgjedhje. Nëse opozita nuk vjen në shturpin e tyre, nëse unë vazhdoj bëj punën, është nderi im dhe atyre qytetarëve. Komenton dhe marrëdhëniet me Edi Ramën. Unë nuk di të ketë pasur një kryeministër të ketë qenë më afër me një kryetar bashkie se që jam unë me Edi Ramën dhe se që kam qenë këto 4 vite. Ka qenë Ilir Meta me Edi Ramën, po aq afër ju kujtojnë atë. Ditë ju them që unë dhe kryeministri flasim mesatarisht 20 herë në ditë. Nëse kjo quhet ftoje, nuk e di çfarë vlon më atëherë. Edhe pse nuk përjashton mundësinë e fenomenit të shitblerjes së votave në zgjedhjet e 2017-s, Velia thotë se ky fenomen nuk ka se si të ketë ndikuar në rezultatin përfundimtar që i dha socialistëve mundësinë për të qeverisur të vetëm.
Në fund të vitit 2018, rritja ekonomike është ngadalësuar. Instati ka publikuar raportin e fundit aty ku vlerëson se shkak kryesor ka qenë rënja e prodhimit të energjisë elektrike. Në periudhën e fundit të vitit 2018, rritja ekonomike është ngadalësuar, duke u rritur me 3.1% në ndryshim me 3 mujorët e tjerë, ku përqindja e rritjes së saj ishte mbi 4. Në total, gjatë 2018-s, prodhimi kombëtar është rritur me 4.06%. Në 3 mujorën e 4 të vitit 2018, produkti brendshëm bruto shfaqet me rritje me 3.1% në krahasim me 3 mujorën e 4 të vitit 2017. Sektorët kryesorë të ekonomisë kanë shfaqur një ngadalësim të tyre, ku goditjen më të madhe ka dhënë rënja e prodhimit të energjisë elektrike. Industria dhe energjia dhanë një kontribut në nivelin 1.1% në prodhimin kombëtar, ku edhe pse në nivele të ulta, peshën më të madhe të rritjes e ka mbajtur industria nxjerrëse dhe përpunuese. Ndikimin kryesor në këtë rritje e kanë dhënë industria nxjerrëse, e cila është rritur me 27.76%, duke kontribuar me 5.47 pikë në rritjen e degës së industrisë. Ndërtimi në 3 mujorin e fundit u rrit me 2.5%, ndërsa vlerën e shtuar më të madhe e mori grupi sigurimeve dhe aktiviteteve financiare, edhe pse periudha e fundit të vitit, arti dhe argëtimi u tkurrën me 8.6%. Një grup prej 30 gazetarësh italian janë njohur me Shqipërinë turistike të 2019-s. Ministri Blendi Klosi i ka njohur me atraksione turistike njëkohësisht edhe me lehtësirat e ofruara. Shqipëria ofron jo vetëm pika turistike të manitshme, por edhe lehtësira fiskale për bizneset e huaja që duan të investojnë në këtë sektor. Pikërisht bukurisë shqiptare dhe atë çfarë pritet të ofrojë vendi ynë gjatë këtij sezoni turistik, Ministri i Mjedisit dhe Turizmit Blendi Klosi i prezantoi përpara 30 gazetarëve italian. Ne mund të afrojmë për turizmin italian jo vetëm detin, edhe bukurinë e 400 kilometrave det në vendin tonë, por investitorët strategjik. Ne afrojmë mundësinë e taksave zero për 10 vjet, afrojmë mundësinë e reduktimit të taksës shërbimeve brenda hotelerisë në 6%, afrojmë mundësinë e marrjes së tokave pronë shtetërore me €1 për 99 vjet dhe me mundësinë e blerjes së tokës sapo situata të realizohet apo investimit të kryet. Gjithashtu ministri vuri në dukje se Shqipëria nuk ofron vetëm turizëm detar, por edhe atë malor. Për këtë arsye është bërë edhe një ndarje e vendit në 6 zona, duke specifikuar llojet e turizmit që ofrohet. Do të flasim tani për vrasjen e Jurgen Kurtit dhe për të gjitha të dhënat më të fundit që kanë dalë në lidhje me këtë çështje. Personi që duke parë në këto momente në foto është Klodian Bane, 38 vjeçari nga Patoci, që sipas policisë është i dyshuar kryesor për vrasjen. Bane dyshohet se është personi që lloi mbrëmjen e 18 marsit mbi 26 vjeçarin. Emri Banes u zbulua nga njëri prej 3 personat arrestuar nga policia si bashkëpunëtor në vrasjen e Jurgen Kurtit pranë stadiumit Dinamo. Shohim tani të tjera zhvillime nga Beogradi. Komisioneri Johannes Han ka bërë thirrje Kosovës dhe Serbisë të vijojnë me rrugën e integrimit evropian pavarësisht dësive që kanë. Komisari i BE-s Johannes Han ka arritur në Serbi në një vizitë për të inkurajuar këtë shtet në rrugën e saj drejt Bashkimit Evropian. Ka ftuar në dialog me opozitën, por edhe me Kosovën, duke sugjeruar që kjo nuk është gjëja e vetme që duhet bërë. Shumë punë ka për të bërë. Nuk ka arsye dhe do të ishte gabim që të ndalohet gjithçka vetëm për shkak se ka ngecje në dialog. Unë jam falënderues që Serbia e kupton këtë. Han pas takimit me kryeministren Ana Brnabić tha se bashkëpunimi rajonal është gjëja më e rëndësishme për integrim në Bashkimin Evropian. Kritikoi taksën e Kosovës ndaj mallrave serbe. E kuptoj irritimin tuaj nga imponimi i tarifave nga Prishtina. Ne mundohemi që të hiqet, pasi është e qartë që pengon tregun e përbashkët dhe zhvillimin e tregtisë si dhe bashkëpunimin ndërkufitar, por ka edhe fusha të tjera që janë duke kontribuar në bashkëpunimin rajonal. Në fund të vizitës dy ditore bashkë me presidentin serb hapën një kala antike të renovuar me ndihmën e BE-s. Idro Seferi, TV Klan Beograd. Shëndani zhvillimet që vinë se takon çështjes Brexit ka dështuar për herë të tretë votimi se takon daljes Britanisë nga Bashkimi Evropian.
So the noes have it, the noes have it. Unlock! Për herë të tretë marrëveshja për Brexit rrëzohet në Parlamentin Britanik duke e futur vendin në një krizë të thellë politike, pavarësisht se premtoi dorëheqje në rast miratimi kryeministrja Theresa May sheh planin e saj për shkëputje nga bloku të dështojë sërish. Zoti kryetar, kam frikë se kemi arritur kufin te këtij procesi, por kjo qeveri do të ngulmojë për të arritur Brexitin, ashtu siç kërkon rezultati i referendumit. That the result of the referendum demands. Por për kreun opozitar laborist Jeremy Corbyn, May duhet të bëjë gati valixhet. Zoti kryetar, rezultati ishte i qartë. Marrëveshja duhet të ndryshojë dhe nëse kryeministra nuk e kupton këtë, atëherë ajo duhet të largohet. Then she must go. Afati i ri i caktuar nga Brukseli është 12 prilli, por një ndarje ashpër pa marrëveshje tashmë është gjithnjë e më e mundshme. Pranvera e frankofonisë ka sjell në Tiranë pianistin Pierre-Yves Bla, i cili ka dhënë një koncert në Universitetin e Arteve me një stil të veçantë, ai ka luajtur muzikën e Chopin, Bach, Beethoven dhe të tjerë. Klasike apo jazz? Është kjo pyetja që të lind teksa dëgjon Pierre-Yves Bla të luajë në piano. Pranvera e frankofonisë solli për publikun shqiptar në Universitetin e Arteve, një koncert nga pianisti francez. Duke ju larguar kornizave të zakonshme, Yves Bla arriti të sjellë artin e vet në skenë nëpërmjet virtuozitetit dhe gjithashtu fantazisë në interpretim. 39 vjeçari bëri spektakël duke ndërthurur improvizimit e tij profesionale me disa prej pjesëve që kishte përzgjedhur, duke nisur nga Chopin, Ray Charles, Bach, Beethoven dhe Stevie Wonder. Personaliteti i tij dhe ajo që dukej si një ndjenjë lindur, e ritmi të krijuar me mjaft mjeshtëri, me tingujt e pianos, e bëri publikun ta duar trokiste disa herë Pierre-Yves Bla. Dhe sikur se u lajmërua më herët gjatë këtij edicioni informativ, tani është momenti që të ndiqni të plot intervistën që ish kryeministri Sali Berisha ka dhënë për gazetaren Yıldız Mitro se takon 10 vjetorit të antarësimit të Shqipërisë në NATO. Si ka qenë ky proces, cilat ka qenë vështirësitë, cilët ishin ata të cilët punuan më shumë, por njëkohësisht ish kryeministri i njeh edhe ndihmën bashkëpunëtorëve të tjerë të cilët realizuan hyrjen e Shqipërisë në NATO 10 vite më parë. Ndjekim këtë intervistë. Zoti Berisha, Shqipëria mbush 10 vjet në NATO. Si është ajo një dekadë më pas, sa i përket rolit që ka në aleancë? Së pari duhet të theksoj se antarësimi i saj në NATO përbën pas pavarësisë arritjen më të madhe shekullore në historinë e saj në fushën e sigurisë. Ajo erdhi si një rezultat i një përpjekje të madhe. Javën e parë të themelimit të Partisë Demokratike është forca e parë politike në Europën ish komuniste që do kërkonte antarësimin e vendit të saj në NATO. Është një nga qeveritë e para në Europë që firmosi partneritetin për paqë, punoi me përkushtim të madh në agendën e antarësimit dhe e shnoi atë në realitet. Fal një përpjekje të madhe të reformave të qeverisë, Partisë Demokratike dhe koalicionit, fal mbështetjes fuqishme të presidentit Bush dhe qeverisë Shteteve të Bashkuara, e cila themeloi Kartën e Adriatikut 3 për të ndihmuar Shqipërinë, Kroacinë dhe Maqedoninë të antarësohej NATO dhe u dhan këtyre vendeve planin e veprimit. Fal të gjithë këtyre luftës me sukses kundër krimit, reformave të suksesshme në luftën kundër korrupsionit dhe në ushtri, shtetin ligjor, u bë e mundur që Shqipëria të marrë ftesën përmes një seri vështërsish. Duhet të kujtoj shqiptarët se Partia Socialiste në vitet 92-96 votonte rezoluta anti-NATO. Ditën e marrjes ftesë, Edi Rama kishte dërguar misionarët e vet që mashtronin shqiptarët se ftesa nuk mirret, dhe ditën e antarësimit të nesërmen organizoi në sheshin Skënderbeg mitingun e protest me portretet e Enver Hoxhës, apo në këtë fushat është e paharruar për mua kur edhe të huaj nga mashtronin shqiptarët se
Senati Amerikan nuk do të votoj në një kohë kur Senati në një votim historik votoi në unanimitet për antarësim në Shqipërisë në NATO. Pra, u realizue një ëndër e jashtëzakonshme në fushën e sigurisë. Përveç kësaj, u bën përpjekje të mëdha për modernizimin e ushtrisë. Mos harro se u investua veçanërisht në flotilën e helikopterëve dhe në fusha tjera shuma të mëdha të cilat nuk kanë arritur ndonjëherë më vonë. Në këtë 10 vjetor, Shqipëria ka një vazhdimsi të atyre arritjeve, sot flasin për bazën e Kuçovës, por harrojnë se njeriu që nisi përgatitjet për bazën e Kuçovës e arrestuan si bandit, vetëm e vetëm se po përgatiste bazën për misionet që ajo do të marrë tani. Apo harrojnë se aeroportet e ushtrisë i shtruan në baza të trafikut të drogës. Pra, ka qenë një proces të themi jashtëzakonisht jetik dhe i rëndësishëm për sigurinë e vendit, por ka patur një pjesë, natyrisht jo e gjithë opozita, duhet të shpreh nderimin tim. Sot presidentit Meta, ish kryeministrit Pandelimajko dhe më vonë në opozitë, që kanë qenë promotor edhe ata në Partinë Socialiste për antarësimin e Shqipërisë në NATO. 10 vjet në NATO, por jo në Bashkimin Evropian. Kishte një optimizëm se antarësimi në Aleancë do ta ndihmonte Shqipërinë në këtë proces. E ja ka arritur? Me Edi Ramën nuk ka antarësim në Bashkimin Evropian, po të qepër Edi Ramën Shqipëria sa antarësoi kur në NATO. Dhe kjo është tragjikja. 2 vitet, vitin 2011-2012, ai bllokoi së bashku me Stefan Fulen në një akt korruptiv ndërkombëtar të madh. Bllokoi statusin e vendit kandidat duke mos votuar 3 ligjet dhe kërkonte Këshillin Bashkiak të Firit, komunal të Firit. Kurse erdhin pushtet, mori atë status që ishte i gatshëm nga qeveria më pashme dhe që nga ajo ditë e gjerë sot, Shqipëria është vendi i rekordeve më të zeza dhe s'ka asnjë perspektivë, pavarësisht nga mashtrimet që bëhen nga vendas apo të huaj, por Shqipëria nuk plotëson asnjë nga standardet e kërkuara për hapjen e negociatave dhe e vërteta është që ato këtë vit janë më larg se sa që ishin një vit më parë. Në fakt, zoti Berisha, një nga shqetësimet më të mëdha të Aleancës është rreziku ndaj ndikimit rus. A është Shqipëria e ekspozuar ndaj këtij rreziku? Pa diskutim që Shqipëria dhe çdo vend është i ekspozuar. Mos harro se sot kreu i ekzekutivit është i biri i një njeriu emri i cilit ka qarkulluar në dosjen Mitrokin. Jo rastësisht e përmendi ambasadori rus Krista Qeraben, që kishte studiuar vite të tëra në Akademinë e Arteve në Petersburg. E vërteta është që çfarë kanë rus dhe KGB-ja ndodhet në dosjen e asaj partie. Në këtë kontekst, i lanë Mitrokinët trashëgimi Ramës dhe të tjerëve besnikrin ndaj Rusisë apo jo, ajo mbetet për të verifikuar, por trashëgimia e shërbimeve ruse është e tmerrshme mbi atë parti. 10 vjet pasi antarësuar Shqipërinë në NATO, ju shohim në protesta. Mediat ndërkombëtare flasin për një rrezik destabilizimi. Vërtet Shqipëria po shkon drejt destabilizimit? Mediat ndërkombëtare kanë mbështetur fuqishëm opozitën në mënyrën më të jashtëzakonshme. Imagjinoti mediat më të mëdha të botës të transmetojnë live protesten. Pse e kanë mbështetur? Sepse kanë konstatuar se këtu është një nga qeveritë që renditet në 15 vendet më të korruptuara të planetit. Kanë konstatuar se këtu është një narkoshtet, në të cilin për të qenë ministër i punëve të brendshme duhet të kesh lidhje me drogën, së ndryshe s'bëhesh dot. Kanë konstatuar se në fush ndërtohet autostrada 1 milion euro kur e financojnë bankat europiane dhe 22 milion euro kur e financon buxheti i shtetit. Kanë konstatuar pra se këtu është shuar gjykata kushtetuese dhe është kapur drejtësia në gjitha anët. Shteti ligjor është zëvendësuar me narkoshtetin, ndaj dhe nuk ka asnjë diskutim. Destabilizimin më madhor e jep narkoshteti, e jep kakistokracia dhe jo protesta. Protesta është për rivendosjen e vlerave dhe qytetarët do të fitojnë.
Kemi ardhur në fund të këtij edicioni informativ, qëndroni më tej me transmetimet tona këtu në Klan, bashkë më pafshim.